Familia Ruka në fshatin Mama jeton në një dhomë të ndërtuar nga vetë krye familjari. Bashkëshortja vuan nga disa sëmundje dhe është e paaft për të punuar, ndërsa jetojnë me të ardhurat e pamjaftueshme për të përballuar jetesën. Të ardhurat këto që vijnë nga krye familjari i cili punon me ditë. Gjendja ekonomike me të cilën përballen çdo ditë u vështirëson edhe më shumë jetën. Si që tjetër, shumën e kam paregulluar, pa kushte, pa si gja. Marë me tension me zemën, pa si gja së ngeri, që të të bëjmë. A, që të bëjmë? Mos më keqë, Grigori Perin po së shëtë, nga si gjë së kemë. Ashtë, u a që punëton minere, më kapi në mosh shumë të re demokracia, nuk i procua do të mosh një 50 vjetë do kësha dalë, edhe i kam. Sa me pazaret e Tiranës që punova, pasa i kanë më grimë në Greqi, më ndodhi vdekja e djalit, u ktheva, dhe me një ndim të vlezër e të këtëra që vita këta dhe ka dhe shikoj si janë, se u shiu i tërë më futet brënda. Po nuk ngellen më jo pa thonë të tjerë njërës i thonë që jase dy veta i e thonë, po vetëm i lachet. Jo dy mbesa i kam jetime në Tiranë pa bukë. Numri i familjeve në vështirësi ekonomike në qarkun e Gjirokastrës vjen gjithnjë në rritje.